Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! I lyën flokët me majones, pas 20 minutash, vajza nuk u beson syve me atë që i ndodhi. Gjdo vajz që ka flokë të thatë, të holë, të dëmtuar dhe të pas e di se sa e vështirë është që ti këtheja të në normalitet. Kjo vajz ka vepruar mira erë për t'i bërë flokët e saj të duke normal. Maska, shampo dhe reguluesit të flokëve nuk kanë dhe rezultatët të dura, por asgjë nuk e kanë dimuar dhe me përdorimin e kësaj recete. Qfar duhet të bëni në një situatë të tjetë? Kjo vajzë këshillon të gjitha zonjat me problemet të njashme që t'i luen në flokët e tyre me majonez. Ajo nuk është të qmëndur, por ka arritur që të ketë rezultate vërtet efektive në flokun e saj. Falë për bërësve të saj, majoneza ushqen, rinovon dhe hidraton në mënyrë të përkryer flokët e tha. Përdorimi regut në formën e një maske, do i hapë vëllim flokët tuaj dhe do e fërcoj atë. Pas aplikimi do të bëhet më i butë me shkëlqim dhe i lehtë për të formësuar. Produkti përmban edhe të verdhën e vezës, vaj u liri, dhe vajrat të tjere dhe për të arsuesh të shumë i përstachën për flokët të dëmtuar dhe të thakë. Edhe nëse ka konservant, a i përbërës shumë i dobi shumë, më shumë se shdo balcam i flokve. Kjo vajzë kishte flok të thatë dhe pa jetë. Ajo aplikoje majonezën në flokën e saj dhe vendosë një kapak banjo dhe më pasë e mbështolli kokën me një peshqirë. Njëzet minuta më vonë, ajo e lau kokën me shampo dhe gjithashtu e thau flokën me tharë se flokës. Nuk mund të ndaloni se prekurje flokët tuaj është e mahniqme nga rezultate që do të arini. Për para se të filloni procedurën, duhet të iqni majonezën nga frigoriferi dhe të prisni që të arri temperaturën e dhomës. Pas rreth një ore, mund të filloni procedurën. Nëse dëshironi majonez, majonezë, mund përbërës të shtoni të tjerë të dobishëm, për shumë dhe shtoni 3 lukë qaj vaj e kastori, 3 lukë majonez. I përzjeni mirë për bërës të deri sa të përfitohet një masë homogene. Ja, aplikoni në flok të pastor dhe masë kënë e mbani aty për 20 minuta, dhe më pas e lani, pasi nuk ka edhe aroma që mund të ngelen në flokën tuaj të thap. Flokët e thap, pa jet dhe maja dhe këputura dyshe, janë nga problemet kryesore më të ndatë të femrave në ditët e sotme. Shumë vajza mund të gjenë vetë në këto fjalë, e sërrisht nuk bëjnë asgjë për të përmirësuar pamjen pa e tyre. Vazhdojnë të përdorin mjetet të nxehta për të stiluar flokët nuk përdorin produktet e duhura dhe harojnë se edhe flokët kanë nevoj për vlera ushqyese, në vitamina, minerale edhe për të ndjerë më të shëndechme. Për të gjithur një zgjidhje problemit, duhet të kuptoj më rënjën e ti, dhe për këtu ju vjenë ndihme edhe kjo video. Në këtë video do të dëgjoni shkacet e flokët të thadë dhe të si të zgjithë një problemin t'uaj. uaj. Shkacet, larja e shpesht, lueria e flokëve dhe përdorimit të pruar i tharseve, mund t'i bëjë flokët të thatë dhe të vështirë për të menagjuar. Trajtimi i flokëve të thatë me kujdes është një zgjidhje. Masajoni me shampo nga dalë, aplikoni një mask ose balsam, vetëm të maja e flokut dhe së fundmi e shpëlanja të më ujtë të ftohtë. Zgjithni një shampo që i le flokët të ajtë ushqyër dhe përmirëson pamin e tyre. Maska me të verdhë vezë dhe vaj u liri për flokët e thatë është një zgjidhje e vërtet efektive. Për këtë mask keni nevojë për dy të bardha veze, dy lukë me vaj u liri, një lukë me gjeth me lëngë qepe. Nëse nuk e preferoni të bardha në vezës, mund të përdorni edhe të verdha të saj. Para se të bëni këtë mask, duhet të keni vendosur një qep të kuqe në një gotë me ujtë vakët për 24 orë. E bashkoni të verdhe në vezës me vajin e ullirit dhe lëngu në qepës. I trazoni përbërsi dhe jesa masat të lidhet. Aplikoni masën të në të gjithë gjatësinë e flokut dhe masazhoni me mollcat e gishtërinjve për 5 minuta. E lini të ftohet për flokun për 30 minuta. Më pas ushqetson edhe aroma e vezës dhe qepës, pasi nuk do të ndihet dhe shpejt do të përthithet nga vaj u lirit. E bëni këtë trajtim të pak 2 ndyërë në javë, floku juaj do jetë mishën dhe qëmë dhe gjithashtu do të ketë më shumje. Flokët e thatë mund të duken estetikisht jo të bukur, për arsye nga më të ndryshmet, me gjitha të mos haroni të përdorni edhe modele të veçanta që garantojnë në bukurin e flokve. Shka që të flokve të thatë të brishtë në të njëtën një kohë të shpupuritur janë të shumë ta, shka kë mund jetë ushqyërja e keqe, ose ndjekja një djetët të privuar nga substancat e dura ushqimore si omega 3. Në të rast flokve bëhen të brishtë dhe dëmtojnë lehtësisht. Ky problem mund të ndodhë edhe nga larja e shpeshtë e flokëve, duke përdorur shampo që përmbajnë substanca kimike të dëmshme. Edhe përdorimi i shumë bojrave mbi to i dëmton ndjeshëm. Flokët e thatë mund të bëhen të tilla kur vuani nga ndonjë sëmundje për një kohë të gjatë, për të cilës mund të merrni ilaçe që shkaktojnë tharje dhe dëmtim të tyre të vazhdueshëm. Flokët më të thatë shpesh janë ato kaçurrë, dhe një nga gjërat në kujdesin e flokëve të thatë është mos përdorimi i tharses. Nga ilaçet natyrore për flokët, përdorimi i trajtimit me bazë vaj ulliri, që mund të i dobishëm si për lëkurën e kokës, ashtu edhe për të gjithë flokun, thjesht duke e masazhuar mund të ofrojë shumë benefite. Ju mund të bëni një maskë riforcuese me pulpin e avokados dhe e përzjeni me atë të bananës dhe me majonez. Përbërja do të lihet të veprojë për 30 minuta. Ta shpëlar më pas përdor një ujë të ftohtë. Për flokët e stresuar mund të përdojnë një dhe uthull të bardë të cilën mund të apërzjeni me ujtë ngrohtë para se t'i lani flokët. Nëse flokët janë në shumë të thatë, ju mund t'i dhe një atyre përzjerjen me dy tasa ujë, me një uthull mole dhe pasi t'i keni përdojnë shampon, duke e lënë të veproj për pakohë. Provoni edhe maskën me ves të cilat janë të pasu me proteina. Me to mund të kryoni një maskë të e për të lehtë, thjesht duke raur fillimisht bardhën e tyre, dhe i sa të bëhet si shkum dhe më pasit një pjesën e verë. Pasit i përgjini së bashku lueni të gjithë flokun, në fund mund t'i shpëlani me ujë në uthull të barë. Një maskë tjetër kundër flokët të thatë është adha jo e përbërë me 2 mol një banane 250 ml glicerin. Në fillim i përgjini këtu maska me njëra tjetërën dhe më pas përfitimet e tyre i përapni në të qitë gjatësin e flokut. Maskën e linit të veproj për 10 minuta, më pas e shplani më ujtë vakët. Nëse u i dëmton, kjo maskë me përbërje frutash i ndihmon flokun e thatë të marrë vitamina, të cilat ndihmojnë në rritjen dhe rigjenerim dhe u japin shkëlqim dhe volum. Kundër flokëve të thatë ju këshillohet të hani ushqime të pastër me vitaminën A dhe vitaminën C. Për shembull spinaqi për më vitaminën A, B dhe C. Gjithashtu është i pasur me kalium, kalcium, hekur dhe magnes, po kështu edhe me karoten që përmban vitaminën A dërsa Salmoni përmban omega 3 që ndikon më së miri në shëndetin e flokut tuaj. Ju jo mund të hani me thjerëza të cilët përmbajnë në zinc, patatet, midhjet, vezët, peshkut tonë dhe tjera. Arrat i forcojnë në flokut në sajtë të përmbajnë dhe së lartë biotinës, por edhe mishi freskët i shpendojnë në veçantia i pulës i pjekur ose i zjerë në pilaf, është tejet i shëndet qëtë. Proteina pa fund cilësore është ushqyët se edhe për rritje në flokut tuaj. Maska për rritin e flokut nuk ushte shtupie janë të mira, nuk kushtojnë dhe nuk kanë efekte anësore, për këtë ja vlen që ti provoni. Në disa flokë rezultate do t'jentë të njërshme, në disa të tjerë brenda disa javësh, prandaj të regoni durin. Maskat për rritin e flokut janë testuar në cindra gra, të cilat kanë pasur edhe probleme edhe pasi kanë përdorë të maska, kanë pranuar se floku i tyre ka pasur në ndryshime të mrekudu për mirë. Së bashku me maskën duhet të regoni kujdes edhe me ushqimin që konsumoni. Nëse do një flok të shëndechëm, konsumoni më shumë ushqime proteinike me bazë zinku, si arra, mish, peshk, këves. Proteinat e ushqinë në flokun, zinku parandalon rënjën e tyre. Për të gjitha femrat që ka në rënjë të theksuar të flokëve, është të provuar në shumë studime se zinku është mënyra kryesore që lufton depresionin. Fildimisht ju duhet të ngrohën i dy filgjan me vajulliri, Më pas, pasi ti keni ngrore, aplikoni në flok dhe mbani kokën posht dhe aplikoni për 5 minuta. Gjëtë këtyre 5 minutave me kokë posht, ju do të bëni një masaj të rënjës e kokës shumë më butësisht. Me këtë masaj ju do të stimuloni rritje në flokët më pas vaj në ullirit e aplikoni në të gjithë flokën duke bërë edhe një masaj më mjallë. Këtë masaj ju mund të bëni një disajer edhe për të trajtuar problemi në rënjës e flokët pasi ta keni mbajtur për 20 minuta ashtu siç e keni aplikuar maskën super rigjeneruese, mund të bëni edhe një maskë të dytë me vezë dhe me mjaltë dhe ta aplikoni sërish. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë bëni like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të, të.